Anija e Moliva me 102 kontenjer pritet të mbërri në portin e Durësit. Anija do të ankorohet rëthorës 8, ku do të njështë shkarkimi i kontenjerve dhe transportimi i tyre në një zonë të sigurt i është hapsirave portuale. Ky vendim u mor pas një mbledhjeje të zhvilluar me mes autoriteteve portuale dhe policisë. Sipas zbulimeve nga porti dhe kapitaneria, 102 kontenjerët që përmbajnë mbetje të rrezikshme, të cilat janë prodhuar nga fabrika në Shqipëri e Kurumit, do të transportohen në Port Romano, ku do të mbahen në nëmbik qyrie njëzit si e katëror, si shkërkoje dhe prokuroria e durësit. Pas vendusis të kontenjerve në këtë zonë të sigurt, do të meren kampione nga se si cili kontenjer dhe do të dërgohen në një laborator të specializuar për analiza. Anija e cila ka sjell mbetje të refuzuara nga autoritetet tajlandeze, mbëriti në Durrës më 28 nëntor dhe ka qëndruar për më shumë se 10 ditë, ditë në radën e portit. Kapitenëria e portit ka konfirmuar informacionin për vendimin e marr, por po pret shkresën zyrtare nga autoriteti portual për të mundësuar hyrjen e anijes në port. Kompania turke Kurum International, që operon në Elbasan, është përfshirë një skandal eksportit të dyshuar të mbetjeve të rezikshme, të cilat u nisën për në Thailand më katër korrik. Mbetjet të cilat u deklaruan në dogansi e oksid hekuri, një material që nuk konsiderohet i rezikshëm, u transportuan nga firma Sokolej Shpk dhe u ngarkuan në portin e dursit. Me gjitha të, autoritetet të ndërkomtare zbuluan se ngarkesat ishen pluhur i furave të qelikut Një lënd toksike dhe e rrezikshme për mjedisin.